Prej disa javësh, Bashkia Pogradec ka nisur investimin për kanalizimet e ujrave të Zeza në fshatin Guras, një investim ky i munguar prej vitesh dhe mjaft i nevojshëm si për banorët ashtu edhe për mjedisin. Kjo pasi ujrat e Zeza të këtij fshati përfundonin në kanal dhe nga aty më pas në liçenin e Pogradecit. Ndodhemi sot në fshatin Guras ku po inspektojmë punimet në rrjetin e kanalizimeve të ujrave të Zeza. Një investim madhor nga Bashkia Pogradecit. Në është informuar se pas këti investimi, do në ku do mbaroj këtë investim këtu në fshatin Guras, do të vazhdoj dhe me fshatrat e tjere të gjithë njësi së administrative buqimas, për të dhenë zidhje përfundimisht këti problemi madhor që ka vite që të rashëgohet. Përveç kanalizimeve të ujrave të Zeza, pritet që të filloj dhe investimi në ndryqimin që cili do tjetë LED, dhe do të investohet në çdo fshat, në çdo rrugicë, në çdo lagje. Domthonë edhe kësaj domthonë pritet të jepet një zgjidhje përfundimtare në këtë problem, pasi kemi sot akoma rrugë që nuk ka ndriçim absolutisht, domthonë fare ndriçim, dhe pritet që ky problem të zgjidhet domethënë për një afat shumë të shkurtër ku do të fillojnë punimet. Projekti bashkisë do të jetë në vazhdim pasi me përfundimin e fshatit Guras është duke u punuar për të siguruar fonde për investime edhe për fshatrat Zërvas, Kërëmenj, Vërdov dhe Starov.